Ishte duke ardhë me motor. Kishte sa vezë me vete, 250 kokra. Me ishit në dorës për qa buk. Duke ardhë, i hapën sinjal majtas për të këthy. A i nga nga mrapa, makina. E qëtu, që është, Opel. Mra nga mrapa, mështë kisha pas kaskën, kisha vdek. Ndi mund të shokët tu që ishin tu, të këta dyqanet. Ndi mund, unë ngrejta dhe edhe policia pastaj, boni veprimet e veta. Dhe shkojë në durës, kishe qa vezë mishit, për qa bukë. Ti nga Kavaja? Nga Kavaja jam. Shofeje në majtën përdurët. Mra mu më më thërë majtën përdurët. Në majtën hekët. Ishte me shpeci? Me shpeci, mishin, për qinë.